Në gjykatën e Korçës u mbet seanca për caktimin e masës së sigurisë për tre të akuzuarit. Për vrasjen e 26 vjeçarit Martin Çeço, gazetaria Iris Reshda do të na përcjellë më shumë detaje mbi këtë çështje. Iris, të përshëndes fillimisht, cili ka qenë vendimi i gjykatës? Të përshëndes edhe unë. Në fakt, seanca gjyqësore ka startuar rreth orës 1 të ditës së sotme, aty ku ka ndalë para trupit gjykues tre të arrestuarit të dyshuar për vrasjen e 26 vjeçarit Martin Çeço në Kolanec të rrethit të Maliqit. Gjykata me trup gjykues gjyqtar Besnik Shehun ka vendosur me kërkesën po ashtu të prokurorisë me drejtues Oli Visin që të lerë në burg të tre të arrestuarit, më konkretisht Bledi Angjë, Valter dhe Edlir Mollaj. Në fakt, ne kemi qenë prezent në momentin kur ata janë paraqitur pranë gjykatës, jemi lejuar që ne të filmojmë edhe fytyrat e tre të arrestuarve, të cilët për shkaqe xhelozie kanë marrë jetën e 26 vjeçarit Martin Çeço. Në fakt, nga deklarimet e mëparshme, ka qenë babai i viktimës, ai i cili ka treguar për policinë pas kallëzimit të bërë në komisariatin e Maliqit disa ditë më parë, që ka humbur kontaktet me djalin e tij dhe ka treguar që ai ka patur një konflikt me disa persona, duke treguar dhe emrat e tre shtetasve të arrestuar, të cilët sot janë lënë në mas siguria arrest në burg. Më pas ka qenë vajza në të cilë dyshohet se ka patur lidhje njëri prej autorve, dhe më pas ka qenë ajo e cila ka treguar se fillimisht ka patur lidhje me një prej autorve dhe pasi ka ndërprer lidhjen me të, ka filluar të komunikoj me 26 vjeçarin Martin Çeço. Konflikti ka filluar që në momentin që njëri prej autorve ka marrë vesh lidhjen që ka patur vajza e mitur sipas policisë me viktimën, dhe her pasere i kanë kërcënuar viktimën dhe po ashtu edhe tatin e tij, duke i kërkuar që të heqin dorë nga kjo lidhje që kanë patur me vajzën. Ndërkohë, ditën e sotme në fakt kanë dalë të tjera detaje në dritë. Vet avokati mbrojtës i shtetasit Bledi Angjo ka treguar se Bledi ka qenë bashkëpunues me policinë, por edhe me organet lizbatuese, duke deklaruar se nuk ka qenë ai personi që ka patur lidhje me vajzën që frekuentohej në të njëjtën kohë edhe me viktimën, por ka qenë shtetasi Valter Mollaj. Është 43 vjeçari i cili ka marrë në punë Bledi Angjon sipas dëshmisë edhe të kunatit të të fundit, dhe duket se ka qenë ai që ka patur lidhje me vajzën dhe ka qenë ai autori i vrasjes, ndërkohë që kushëriri i tij Edlir Mollaj dhe po ashtu Bledi Angjo kanë qenë bashkëpunëtor. Sipas dëshmive dhe atyre që kemi mundur të mësojmë gjatë seancës së sotme, ata e kanë marrë me makinën e tyre nga banesa 26 vjeçarin, duke e çuar në rezervuarin e Kolanecit në Maliq, aty ku fillimisht e kanë dhunuar, më pas e kanë mbytur me militar dhe e kanë hedhur në ujrat e rezervuarit, duke inskenuar edhe skemën sa ai mund të kishte vrarë veten, pasi kanë lënë në breg shapkat e këtij të fundit, e viktimës. Por tashmë të gjitha dyshimet dhe deri më tani edhe nga hetimet del që është Valter Mollaj personi i cili ka patur lidhje me vajzën e cila ka shkëputur marrëdhënien me të dhe ka filluar të flasë me viktimë. Në fakt, viktima, si pas edhe kunatit të ti, nga ato që na thuhet, nuk di as të shkruaj dhe as të lexoj. Ka patur vetëm një telefon, i cili ka bler vetë kunati, dhe me atë telefon ai fliste me vajzën. Ndërkohë që hetimet do të vazhdojnë, është një ngjarje rëndë që është shënuar në fakt disa ditë më parë, dhe policia ka bërë të mundur që brenda 2 ditëve të bëjë edhe zbardhjen e kësaj ngjarjeje, ndërkohë që ditën e sotme është vendosur që të tre të arrestuarit të qëndrojnë në burg pafat. Qartëris, të falenderoj për detajet e përcjella drejt për së drejti në studio. Punë të mbar në vijim. Faleminderit.